Faleminderit kryetar, të nderuar deputet, tema e veriut është edhe e vjetër edhe e re. E vjetër sepse ka 12 vjet që është problem më i madh që ka Kosova. E re sepse kjo temë nuk u zgjidh asnjëherë. Unë mendoj se asnjëherë nuk ka pas vullnet për të zgjidhur. Institucionet e Kosovës që pas luftës kanë qenë të paafta, nuk kanë kërkuar dhe asë bërë presion të mjaftushëm të Komuniku, Këfori e Uleksi, të cilët kanë qenë përgjecit e drejt për drejt. E kemi thënë disa herë dhe për përsërisim, misionet ndërkombëtare këtu nuk janë për të zgjidhur situatën, por për të mbajtur nën kontrol që të mos eskaloj më tutje. Qeveria e Kosovës është dashur me kohë të reagoj, por më mirë vonë se kur thot populli. Tani jemi para një gjendje të jashtëzakonshme në veri. Bandat serbe me mbështetjen politike të Beogradit po dëshmojnë se janë shumë të vendosur për të mos u dorëzuar. Ata janë të vendosur sepse gjatë gjithë këtyre viteve kanë parë vetëm një qeveri të pavendosur, një Këfor të pavendosur, një Omnik dhe Uleks të pavendosur. Ato banda nuk janë njerëz të thjeshtë, po janë pjesëtar të MUP-it, që udhëhiqen hapur për kryetarëve të komunave paralele të emëruar nga Beogradi zyrtar. Na vjen mirë që dëgjojmë sot nga kryeministri se këtë herë është i vendosur, urojmë të jetë kështu me të vërtetë dhe urojmë që kjo fushatë të mos ketë filluar për ndonjë arsye tjetër që lidhet me marketing politik. Ne kemi fatin që populli dhe policët janë të gatshëm të sakrifikojnë edhe më tepër për këtë vullnet, por duhet të ketë edhe qeveria interesin e saj. Ne si popull kemi paguar çmim të shtrejtë për lirinë. Çmim i lartë ishte edhe jeta e policit të vrarë, por liria nuk është e përfunduar për pa e vënë nën kontroll edhe Mitrovicën dhe tre komunët tjera në veri. Faleminderit.